Krejt e njohum dikon që është tamaqar. Jam ekonomik. A me po me lon kere, na i kon rrugëve me një herë të thirë. Kerri më ka prish diçka, më ka lënë rruga, kështë mujtë marrë në ndihmu. E tash OPR-ja ka vendos për Black Friday për çdo abonim të pakove OPR Plus plus transporti pasagjerëve, OPR Europë edhe OPR Diaspora e ki pakon e njëjtë gratis. Që do me thonë, ose mund është me përdor për kerr dytë, ose m'ja dhuru ekonomisit edhe rahatoni dytë. Sidomos për diasporën që vinë tash në fund vitit në pushime në Kosovë. Ja vlen me përfitu pakon e dytë gratis edhe m'ja dhuru në i familjarit. O kushuri! Edhe e dibre që i keni të pagu me ato asistenca rrugore atje në Evropë ku jetoni. Veç mos ta pruv Zoti me najt premte ose vikend me t'lon kerin najkon në për Ballkan. Se ata të qojnë hotel edhe kerin na është Andrej që të honën aty dit po të shkojnë. Ftoft jamet, i lodh, fëmija të t'kajt, a OPR-ja vjen e merr kerin edhe krejt pasagjer që i ki edhe të bjen në Kosovë kudo që don ti. Asistime pa limit, kilometra pa limit për 365 dit. E dini jo, OPR-ën është mami me pas se me të dasht. Oferta zgjat deri 50 orë, kështu që nxitoni, nxitoni, nxitoni.